Pyet kjo motra, thot, prind, më kanë martu pa dëshirën time. Një kohë pasaj nuk ju kanë fol prindërve. A kam gjëna në këtë gjë? Nuk po muj parë përmenë dhe pjesën e parë që të kanë martu pa dëshirën tane. Në Islam nuk lejohet më martu vajza pa dëshirën e vetë. Shikoni se sa i kujdesshëm është Islami. Por Islami edhe nuk e toleron që vajza sallamadi me nga poshtë e naltë. Ka rregulla qysh me urujt familja. Nga një anë vajzës mos me u prish qefi, nga anë tjetër mos me keq përdor vajzën e mos me mashtru gjithkushi. Familja shtyll, baba, nana, vëllezët, familja. Me gjetë një mirë kuptim. Momentin që djali është në rregull, me feju vajzën. Momentin që vajza nuk dëm, mos me feju me ta me zarë, me dhunë. Ti tash, nuk po du me të thonë tash ti njësja pi zarës. Por në Islam nëse fejohet vajza pa leje, atëherë ka drejt vajza me ngrit, po thamë kështu pa di, edhe me unda prej ati djale. Si në fejes, po edhe mas martesës. Zdonë. Po nese, ajo është kryi shala ti ke gjithë të gjithë për bashkët me burin tanë, edhe i pajtu me një gjatë tilë. Themi, ka kalua në shala ajo, tash kalë mirë me prindrit, në shala nuk ke gjuna, e ke bondo është ta ke qenë nervoze dhe ere, në shala Allahu është falë se mëshirus, edhe i te kalën këto gabi.